Një javë pas grabitjes në një argjendari në Suarek, policia e Kosovës identifikoi autorët dhe organizoi tre operacione për kapjen e tyre në Prishtinë, Fush Kosovë dhe Caralev, operacione në cili përfundoi me vrasjen e njërit prej grabitësve. Policia e Kosovës sqaroi se viktimë ka mbetur shtetasi Dukaqi Ngashi, i cili është përgjigjur me armë thirrjes së policisë për të ndaluar. Ngjarja ndodhi në lagjen Dragodan të Prishtinës. Policia tha se mundi të arrestoj dhe 4 të dyshuar të tjerë për grabitjen, ndërsa i pesti është ende në Arati. Referuar medjave në Kosovë, në Arati ndodhet Korab Gashi, vëllai i kuzhinierit të vrarë, gjatë shkëmbimit të zjarrit me policinë. Po sipas policisë, nga të shtunat me armë të Dukaqi Ngashit, është plagosur edhe një polic. Deri më tani, numri të arrestuarve ka shkuar në 7 persona për këtë ngjarje. Një është neutralizuar dhe një tjetër ende gjendet në kërkim policor, njoftoi policia. Po sipas autoriteteve në Kosovë, autorët e dyshuar të grabitjes janë persona me të kaluar kriminale. Dyshohet se ata janë përfshirë në vepra penale si vrasje, grabitje, vjedhje e rëndë, sulm, kanosje dhe armbajtje pa leje.